Këshilli Bashkiak Shkodër ka zhvilluar këtë të shtunë mbledhjen e zakonshme të fundit të muajit. Pjesë e pikave të rendit të ditës, këtë radhë ishin plot të tilla, të cilat krijuan debate të herpashershme mes këshilltarëve. Mbledhja filloi me miratimin e projekt vendimit për këshilltaren e re, Xheni Halili, e cila ka zëvendësuar në këtë post ish këshilltaren socialiste, Senida Mesi. Ky e fundit para pak kohësh është vënë në postin e zëvendës kryeministes së Shqipërisë. Halili bëri betimin zyrtar. Ndërkohë, ngrit një shqetësim për një familje katërantarshe me vështirësi të theksuara sociale, e cila prej 15 vitesh zvaritet për një ndihmë ekonomike. Kryetare e bashkisë Voltan Ademi u shpreh se do të merren masat për këtë familje, nëse ndihma ekonomike i takon, atëherë duke filluar nga muaji i ardhshëm, do të jetë pjesë e listave të ndihmës. Kjo është një familje që përbohet prej 4 pjesëtarësh, ka 3 fëmijë të vegjël. Burrin e kanë në burg me burr, nuk e kanë në lum sot, e ka të 15 vjet. Dakord. Ka 3 fëmijë të vegjël, është krye familjare. Unë e kam të kjo, në që ose ajo familje nuk e meriton me e marë, nuk jam të thanë tja jebni. Pse është majtë pengë, 5 mujë, jaj këtë mujë, jaj dhe këtë mujë, jaj dhe këtë mujë, jaj dhe këtë mujë. Ki thojnë, administrata duhet mi lanë një përgjigje qytetarve, mi thanë, zotëri, nuk të takon me këtë ligjë, me këtë nenë. Ne jemi në këto kushte sot, sigurisht për rastin në fjalë dhe për çdo rast tjetër që ka një nevojë për mosqaru, ne jemi të gatshëm. Gjithashtu, kaluan pa probleme pikat e rendit të ditës, përsa i përket dhënjes me qira të trualdhëve të ndryshëm për biznese private dhe jo vetëm në Shkodër. Një ndër pikat më të diskutuara ishte pikërisht edhe ajo për dhënjen me qira të një sipërfaqe prej 39 hektar tokë në njësinë administrative të Gurit të Zi për pyje dhe kullota.